His Excellency, Mr. Edi Rama, Prime Minister of the Republic of Albania. Ka nisur punime samiti dyditor i NATO-s në Washington, i cili përkon me 75 vjetorin e krijimit të aleancës ushtarake. Presidenti Amerikan Joe Biden dhe sekretari i përgjithshëm Jens Stoltenberg pritën në një ceremoni të posaçme të gjithë liderët e shteteve anëtare të aleancës, pjesë së cilës ishte edhe kryeministri shqiptar Edi Rama. Mbështetja për Ukrainën është në fokusin e samitit të liderëve të vendeve anëtare të NATO-s. Presidenti Biden tha se një prej sfidave kryesore me të cilat përballet Alianca është betejë me autokratët që kërkojnë të përmbysin rendin botëror, ndër të cilët renditi edhe Vladimir Putinin. Në Europë, lufta e Putinit kundër Ukrainës vazhdon dhe Putini nuk kërkon gjë tjetër veçse në nështrimin e Ukrainës, por Ukraina mund të ndaloj Putinin, sidomos nëse ne e mbështesim plotësisht. Për këtë arsye, shefi i shtëpisë së bardhë njoftoi se vendet aleate kanë rënë dakord për furnizimin e Ukrainës me sisteme më të përbaruara të mbrojtjes ajrore, të cilat do dërgohen nga Shtetet e Bashkuara, Gjermania, Holanda, Rumania dhe Italia. BBC komenton se në fjalimin 13 minutësh, Biden u përpoq të rifitoj besimin e vendeve të NATO-s dhe elektoratit Amerikan, pasi foli rrjedhshëm dhe me zë të plot, në dallim nga debati 27 qershorit përball Donald Trumpit, ku u ngritën dyshime se ai nuk është më i aftë për të qenë presidenti i Shteteve të Bashkuara.